Boris Varga, politolog dhe gazetar serb, në një intervistë për agjensinë Ukrainase të lajmeve, teksa komentoi rrjedhën e tensionuar të marrëdhënieve Kosovë-Serbi, konsideroi se ideja e shkëmbimit të territoreve apo ripërcaktimit të kufive mund të rikthehet sërish në agjendën e bashkësisë ndërkombëtare për zgjidhjen e konflikteve ekzistuese. Ai kujtoi se presidenti amerikan Donald Trump sugjeroi negocim mbi një parim të ri, këmbim territoresh ku të dyja palët do të rishikonin kufit e tyre përgjatë vijave etnike, duke transferuar pjesën me shumicë serbe të veriut të Kosovës në Serbi, në këmbim të një pjese me shumicë shqiptare në Serbi drejt Kosovës, por se kjo ide nuk u mbështet nga Gjermania. Një ditë çështja e shkëmbimit të territoreve mund të ngrihet përsëri. Në vitin 2018 u hodh mbi tavolinë një ide jo formale. U propozua që Serbia ta njohë Kosovën, por veriu Kosovës do t'i kalonte Serbisë, edhe lugina e Preshevës do t'i bashkojë Kosovës. Mirpo në atë kohë kjo ide nuk u mbështet nga kancelaria gjermane Angela Merkel, por edhe nga Rusia, tha Varga. Megjithatë, sipas tij, presidenti i Serbisë Vučić në fund e kuptoi se është më realiste që të krijonte botën serbe pa Kosovën. Varga shtoi se kjo ideologji shkatëruese serbe ndihet në të gjithë rajonin, por më shumë atje ku nacionalistët serb kanë ndikim më të madh, posaçërisht në Malë të Zi dhe Bosnjë e Hercegovinë. Serbia graduatisht do të pajtohet me zhvillimin e shtetësisë Kosovës, por do të kërkojë më shumë ndikim në Republikën Srpska, që është pjesë e Bosnjë e Hercegovinës dhe në Malin e Zi, ndonse kjo e fundit është antare NATO-s, potencoi Varga.